Një shok thot shumë mundohet me qenë thot besimtar, ama thot po e të pran se po thot e veç aji që vendos kryt në sejgjde shkon në gjenet. Nuk e ka keqe. E që për thot tja, po a shkon njëri në gjenet pa namaz, a i kalëzëm të është. Kalëzëm ti mu, a shkon njëri në gjenet pa namaz. Nuk e di. Pasha zote nuk e di. Vesh një sen e di që kandidat potencial është për gjehnem, a njëri cili nuk e qëtë kryesisht. Dhe një sen e di që Allahu i madhruar e ka mallkuar iblisin, shejtanin, pse ka refuzuar një herë mëran sejdë Allahut. Kanë Allahu bërë sejdë për Allahun, por respekt për Ademin a.s. E mallkë zotit. Dhe e di që nuk kam katë në rozullën të kësorë, që ka mund të bëhet me ima së salonën e masit. Dhe e di që ai person gjendjen e ka ekstrem keqë, me vdek pa namas. Dhe për balë kësaj, nuk ka punë më të madhe, më të mirë, më të dashur të Allah së salonën. Por prapë këthejmë meselin që tha më herë, a thu val një pjesë e mëtit ton, popullit ton, vlaznive, shoqërisë ton, këtu që jem ne, a thu val, nuk e din këta rëndësin e namazet që ka, apo nuk dojnë me ditu, kjo mbetet mes tyne dhe mes zotit, se cili ka me dalë para zotit, dhe ka me dalë në bari. Por kur thot dikosh, falën, se pa namaz nuk mund shkon gjenet, mësja mërë për të ekstrem, këtu s'ka pun ekstremi, këtu ka pun një riu për dënë me të shpëtu. Me thonë dikë shëzët një, po në, se pa pagu biletin të sun shkon Gjermoni, a është ekstremaj, mosë nësë në aeroport, se pa pas biletin aeroplanin, nuk të merë, për që të ka doj e jaran e mika, i mund të apni direkt në dorë, aeroplanin, nuk të merë, ati së në thua ekstrem. Ose ti me shku në fakultet, ti këtë ki indeksi, dhe thualë të që në fakultet jenë. Por, pa mësu të në fakultet, për flasë të soza normalë. Fakultet, s'ki qa shka këtë. Nuk i pëse njësish me hukko. Dhe flasë me fakte dhe me legjik dhe me senet për toke, jë me andra. Me andra në gjenet nuk shkohet. Mos të harrojmë se, neve mësimon në akonat gjenetit sepse kem dëgju shumë për gjenet e flasën për gjenet dhe besojmë. Por në ditën i kiametit do të bojnë tërë dhe do të shpresojnë me hynë gjenet edhe ta që se kanë dohë gjenetin kërë. Edhe ta që se kanë besu gjenetin kërë. Për atë arsujë Allah i madhuruar ka thonë para se me shku në heret. Por në këtë dunja, këtë i vërmejnë të vdekjes. Që ka thët? Kale rabë bërgjion i lali jam e losali hanfima të rekt. O zëtë këthem, në këtë dunja, të pënej pun të mira. Se kuk që apësha, që ka pebre, që është apësh, ki pash me lachet, të ma marrë shpirtin. Kjo nismë, këthem, për që më të këthy, për nej punë të mirë, po të jetove 70 vjetë, po të kur kërësheshtë nuk e qitë, po të nuk deshte me një për zotin, të një i lëgarit e rënë, prallë, ato fjallë të më dha, të Koranë, të sënetë, të lemat, të zëllarëve, O Allah, falu, o Allah, li haram, o këthën rrugë të zotët se dhe ka hak, po valla, po dhe ka hak, po, kush pëtë pretë në dek, kush pëtë pretë në dek, kush pëtë amërë shpirtin, qysh pëtë amërë shpirtin, me qëfar ftyre pëtë vjen me të amërë shpirtin, se Allah i madhruar, i dërgon me lachet, por në format të ndryshme, Për të arsye pejgamberi ka thonë hadith të vërtet, me la që dikujnë e vinë, me ftyrë të bësqeshur, me ftyrë të ambel, e Allah ka thonë për ata në Koran, sa ta i japin myshde. I japin myshde, feb shëru bel gjenet e letikun të më të adun, myshde për juve, myshde ju i përgëzën për gjenet, të jamarë shpirtin, dhe i thonë, as keni frikë, as keni mërzi, por të njëjtat me la që i vinë tjetërit atje, ftyrat, zeza, drishtushme, pa mjetë më rrushme, që veç kërë është, ta bjetë fikt. Pa e nuk të me të ratë fikt, jos të lenaj, se ka punë me ty. E mërë hajgare, ane.
O ju njerëz, vorë nuk ka thjesht një sanak, një grup, ku futet njeri unë të mlot me dhejë dhe kaq, aty ka ma shumë diçka. Aty ka ma shumë, aty ka jetë. Ajo është jetë. Ajo është quhet jeta në vorreza. Aty ka shpërblim, ose ka dënim. Aty ka vujtje, ose ka knatësi. Se besan, a në vje kuaj prevan, s'ki ku ik, ty bënd ki ku me shkru se kanë me të nëzonë.